Mirë mbrëma të gjithëve dashur miq të Personale, si ku edhe rishihemi në takimin tonë të radhës dhe sonte do të flasim për diçka shumë të bukur, pasi në fakt është hera e parë që Kosova, një film kosovar, merr pjesë në Personale, në festivalin prestigjioz të filmit dhe është pikërisht filmi në mes. Dhe unë sonte kam të ftuar regjisorin dhe producentin e këtij filmi, Saimir Karahoda. Mirë mbrëma Saimir, mirë se erdhën Personale. Pikë së pari urime shumë për filmin. Në fakt, as Shqipëri, as Kosovë, asnjëherë nuk kanë qenë kompeticion në Personale. Kjo është hera parë. Çfarë do me thënë edhe si e prita lajmin? Po, për Shqipëri nuk e di a ka qenë ajo më herët, po nuk ka qenë. Sa i përket Kosovës, po është hera e parë. Ajo që është më rëndësi është edhe filmi im i parë, pra është filmi debutës, pra këtu na lidhen shumë sende, pra edhe për Kosovën është film debutës. Dhe për mu, po mënej atë ditë ftesën kër e kemi marrë ka qenë një ndjenë jo e zakonshme, po mënej ka qenë diçka e papritur që edhe prej fillimit nuk kam pas diçka ambicje për diçka të tillë. Po punëve nuk i di. Më thënë ishte totalisht e papritur. Ishte papritur, po ne patëm fatin që filmion u pranu me një forum në Leipzig të Gjermanisë, ku kishin apliku me qindra filma dhe u zgjedh në mes 9 filmave për të prezentu me një panel mjaft interesant, ku ishin 5 panelistë. Njëri prej tyre ishte selektorja e Berlinales, ishin gazetar nga New York Times, The Guardian, Deutsche Welle dhe... Kështu që ka qenë një hap i mirë. Po, aty prezentum filmin dhe pas disa ditëve selektorja e Berlinales kërkoj që të aplikoni me film në formë zyrtare. Dhe nuk shkoj 3 ditë në erdhë ftesa zyrtare ku për një me ishte një ndjenë sa e mirë, po atë që edhe stresuse pas që tu e ditë se çfarë festivali është Berlini dhe impaktin që e ka për mënej sidomos në për gjithë botën ku aty marrin pjesë po ashtu edhe gazetarët më të njohur të kritik të filmit. Tu e ditë edhe audiencën, kualitetin e audiencës ku po thuaj nga gjithë bota vinë aty audiencë. Gjitha kinemat janë zakonisht përplot të mushëna, secila kinema është me mbi 500 ulse, pra e gjitha kjo vetëm sa filloj të më shtoj atë... Sigurisht, tani emocionet sa vinë shtohen. Deri filmi është me datë 12, apo jo? Po, premierën botërore do ta kemi me 12 shkurt. Filmi do të shfaqet gjithsej 7 herë. Një herë me 8 shkurt do të shfaqet enkas vetëm për mediat ndërkombëtare, duke përfshi Hollywood Reporter, Screen International, Guardian e kështu me radhë. Pra, kjo është veç një sen që të rritë atë përgjegjësinë që duhet me shku atje edhe me mbrojt veprën që e kemi bërë. Sigurisht. Ne ndërkohë po shohim her pas here edhe momente dhe pamje nga filmi, po do doja diskutonin pak her pas here do ndjekim edhe pamje tjera për ato çka do diskutojmë bashkë sonte Saimir, por ajo që do doja të ndalesha tek filmi është që në fakt ky është bazuar në një projekt fotografik të quajtur Vëllezrit Kosovar. Na thuaj pak për këtë projekt edhe për një fenomen të tillë të rrallë. Diku vitin 2011 pa ta fillu një projekt shkurt, kështu me realizu disa fotografi të shtëpive që i shohim edhe në Shqipëri edhe në Maqedoni, sidomos në trevat shqiptare. Dhe ajo pas që puna më bën që të udhtoj gjatë gjithë kohës në për Kosovë, andek ne edhe më kishte lënë kurresht e mjaft ky fenomen, edhe fillova të bëj disa fotografi, pastaj pas një kohë veç pash rezultate interesante dhe e kryeva projektin fotografik. Pas disa vite mendova prap, a thua është mirë të shkoj të bisedoj pak me këta banorë cilët jetojnë aty edhe të kuptoj kuptimin edhe arsyen e ndërtimit këtyre shtëpive. Dhe pas një ulëmtimi mjaft gjatë, pra duke shku në për familjet ndryshme, duke bisedu me ta, në përveç ajo fenomeni shtëpive të njëjta, në fakt edhe në film, është si pjesa bazë e filmit, po në fakt në prapavi kemi tregime krejtësisht tjera. Kuptova që
Po mënej, përmes këtyne shtëpive, më së miri muj me kuptu se sa është zbrazë Kosova prej migrimit. Po mënej, që besoj që njëjta vlen edhe për Shqipërinë, pas që e dim edhe prej Shqipërisë janë të migru njerëz në sasi të madhe. Po mënej, dhe këto kuptova, edhe pse qëllimi gjithë këtij fenomeni është që vllaznit apo familja të jetojnë në bashkësi, po fatkeqësisht kjo nuk mundet me qenë reale pas që për shkak kushteve apo për shkak të mënyrës se si po shkon zhvillimi në Kosovë, po mënej që çdo ditë po bëhet si vend i pajetueshëm për shkak të kushteve, për shkak të politikës dopt e kështu me radhë. Pra në fakt esenca e krejt filmit ka të bëjë për familjen dhe jetën në bashkësi. Dhe këtu e kam vrejt që po mënej pa marrë parasysh dëshirës që dojnë këta me jetu bashkë, po për shkak të këtyne kushteve si që përmenda ata largohen. Kjo është edhe arsyeja që kaq shumë shtëpi dhe këto pikërisht që ti ke fotografuar dhe i ke bërë edhe pjesë më pas të projektit tënd, janë të njëjta, ideja për të jetuar në bashkësi? Po në fakt ka mjaft tregime mbrapa kësaj, po mënej ajo që më kalon përshtypje shumë ka qenë edhe solidaritetin mes vllaznive. Po mënej e dim secili, sidomos në vendin ku kam lind në Prizren, mund të them që çdo e treta familje ka probleme familjare për shkak të pronës. Po mënej ku shumica e vllaznive apo motrave nuk flasin mes vete për shkak të ndarjes së padrejtë të pronës. Një fenomen shumë aktual, në fakt, edhe në Shqipëri. Po mënej e dim edhe në Shqipëri edhe kemi ndëgju shumë raste që janë vrarë mes vete apo kështu me. Edhe kjo mu ka dok një temë, një zgjidhje mjaft interesante, sidomos prej prindve që kanë insistu, që disa prej tyre edhe kanë investu vetë. Edhe ajo që më kalon mas shumë të përshtypje ka qenë edhe për shembull vllaznit që jetojnë jashtë, në qoftë se vllai vetë nuk ka pas mundësi me ndërtu, ata kanë investu vetëm e vetëm që me qenë barabartë. Pra, kjo na tregon një formë që për një mënyrë nuk mundesh me e gjetë në asnjë shoqëni se si vllaznit i ndihmojnë njëri tjetrit, edhe çka mos bojnë për me jetu bashkë, po fatkeqësisht prapse prap duhen me jetu ndam. Saimir, në shumë projekte kinematografike ke patur pozicionin e drejtorit fotografisë. Ndërkohë që si është në një film të bësh regjizorin, për postproducentit, drejtorin e fotografisë? Po, fakt është ajo, po mënej gjatë eksperiencës që e kom pas me regjisorë të ndryshëm, gjithmonë duhesh me arë me një pikë ku duhen me u pajtu të ditë, po mënej. Në këtë rast nuk ka nevojë për këtë. Avantazhi është që çka do që kam dashur me bëu, kam bëu, po mënej, edhe pse kolegëve që i kam propozu ide apo sugjerime, disa raste nuk ka ndodhur, po mënej me u pranu. Po në këtë rast gjithçka që kam dashur me bëu vetë, po mënej, edhe filmi është i stilit dokumentar, po ka komplet një formë tjetër që ndoshta për herë të parë është bërë në trojet tona, po mënej ka një formë krejtësisht tjetër prej dokumentarëve të zakonshëm. Është i bazuar në fotografinë statike, edhe pse objektet janë statike, po prapse fotografia është statike edhe përmes zonit që kemi punu mjaft me dizajnerin e zonit. Përmes zonit veç e kemi rrit dinamikën, pra përmes zonit e kemi tregu, e kemi shpreh atë qetësinë, atë vetmin që mbizotron nëpër këto fshatra. Përmes zonit e kemi tregu edhe tregimin, pra përmes portreteve të këtyre prindërve, që ata vetëm rrinë si pamje fotografike, ndërsa në prapavit tyne vjen tregimi atyne që tregojnë disa detaje të traditës dhe disa detaje për se si ata jetojnë vetëm, për mënej po marrë parasysh gjithë luftës që e kam bërë që fëmijët. Për mënej një farë forme e shohim edhe shpresën e këtyre prindve që këta fëmijë një ditë kanë me u kthy gjithsesi, pas që e vetmja shpresë që ata kanë me u kthy është ndërtimi i këtyre shtëpive që e kanë një bazë edhe shpresojnë, pra akoma jetojnë me atë shpresë që këta djemt kanë me u kthy. A ishte e vështirë të flisje me këta njerëz, me këta prindër? Si kanë qenë historitë e tyre? Ajo është një send
që mu më kalon përshtypja gjithmonë ajo mikpritja që e kemi ne si shoqni, po mënej qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë. E di që në secilin vend botës me shku kërkush nuk të futën në shtëpi pa të njoftë, po mënej ajo gatishmëria për bashkëpunim nuk muj me përshkru edhe nuk mjaftojnë falënderimet atyne që kisha dasht me u bo, po mënej edhe ajo që kam bo, kur e kom kry filmin, kom shku në secilin familje dhe ja kom tregu filmin që me këshyr ajo në regull edhe ata, po mënej mos diçka, kam qenë mjaft i kujdesshëm që mos me i prek ata, po mos me i ngacmu, me qenë sa më objektiv edhe me tregu ata që kam dash, po mënej... Besoj e kam prit mirë? Po, gjithë e kam prit mirë, fatmirësisht, edhe disa prej tyne bile më kanë ofru edhe për kraje financiare nëse kam nevojë. Seriozisht? Po mënej, kjo është ajo e veçanta e shoqënisë tonë, pra përveç që bëhen pjesë e një kontributit, në anën tjetër edhe shprejnë gatishmërinë, për shembull prej një familje prej Hasit, ku gjithë janë furtarë, jetojnë nëpër vende ndryshme të Evropës. Nuk e harroj atë komentin e tij kur njihet po mënej, pa të thonë, ti veç hec përpara. Nëse ki nevojë edhe për ndihmë financiare, unë muj me organizu gjithë furtarët, gjithë Evropën edhe muj më të përkra vetëm e vetëm bone mirë edhe prezentoje vendin tonë sa më mirë. Asaj gjë pozitive kjo. E kjo po menojmë ka bo përshtypje shumë edhe që nështë si që tash edhe më herët nuk mundesh me gjetë në asnjë shoqni. Mirë, Saimir, ndërkohë që po më tregoje për pak a shumë për trajtimin e filmit edhe me historitë e këtyre njerëzve si dokumentar, do doja të ktheheshim pak pas në kohë, pasi ti ndërkohë je edhe një ndër themeluesit e DokuFest, që prej 2003 ti kujdesesh për filmin e shkurtër atje, dhe doja që të mbeteshim pak te ky festival i cili është ndër më të mirët dhe ku ndryshon me të tjerët Ballkanit e Europës. Po, në fakt unë nuk kam qenë në momentin kër është themelu, po jam prej vitit parë, se në atë kohë kam qenë studime, po më dhe kër ka marrë verës veç ka qenë i themelum. Po jam një prej antarëve që është prej vitit parë. Edhe për mu është nështë seni ma i mirë që kam bo njetë dhe që ende ndihem krenar bashkë me gjithë ekipin. Kemi një ekip të mrekullueshëm ku kemi një bashkëpunim që mund të them shumë kisha pas qef që edhe Shqipëria dhe Kosova të funksiononin si funksionojmë ne, po mënej që jemi gjatë gjithë kohës bashkë, nuk kemi pas asnjëherë deri më tash në një konflikt. Dhe është po ashtu edhe mburja e qytetit Prizrenit, ku secili qytetar është krenar që DokuFesti qëndron dhe akoma është në Prizren. Ajo që fare dallon festivalin prej festivaleve tjera, ku ka rame të vërtet me shku me vizitu shumë festivale në për Evropë, është së pari atmosfera e cila ka plan gjithë qytetin, po mënej nuk ke festival që i gjithë qyteti përfshihet në to. E dyta është festivali me kapacitetet që i ka qyteti është shumë më i madh se shumë festivale tjera që i njohim, cilët janë kualifikuar për Oscar, për Akademinë Evropiane të Filmit. Pra në krahasim me festival, shumicën e festivaleve në Evropë apo në botë, ne jemi si, mund të them direkt, si një mega festival. Edhe tjetra, ajo që është më e rëndësishmja, kemi një respekt jashtëzakonisht të madh në secilin vend botës që shkojmë në për festivale, po ne kemi një respekt, kur po them respekt, ato e vrejmë prej mikpritjes që na bojnë, sidomos na akomodojnë rezervime të hoteleve mjaft të mira, tu e ditë që jemi si ndër festivalet më të mira në Evropë, po e dini edhe disa vite më herët është shpallë edhe një ndër 25 festivalet më të mira në botë për filmin dokumentar. Pra kemi një karakter të veçantë edhe një respekt të veçantë prej festivaleve partnerëve. Kjo besoj ka sjell edhe konkurrent apo projekte cilësore, si pjesë të festivalit apo jo? Po ashtu është, po mënej çdo gjë që ndodh, po mënej mund të them direkt që kontributi DokuFestit ka qenë jashtëzakonshëm në zhvillimin e kinematografisë në vend.
Përveç asaj, ne çdo vit prodhojmë filma me studentë të ri, cilët prej marrim nxënësat e shkollave të mesme, i edukojmë prej zeros edhe në fund brenda 6 muajve ata fillojnë me prodhu filmin e tyre të parë, edhe mandej bëjmë premierën e filmit në Dokufest, ku vlen të përmendje gjeneratën 2 vjet më herët, ku filmat e këtyre 6 nxënësve kemi arritë të i dërgojmë në 36 festivale në gjithë botën. Pra, është diçka që nuk na u ka mundësu gjeneratës tonë, pra mu vjen mirë që fëmijët 16, 17, 18 vjeçar shkojnë edhe i prezentojnë filmit në qytete të ndryshme. Një profesion i jotish, siç ka qenë pikërisht në fillim fotografia. Si ka lindur ky pasion? Ky pasion ka lind shkurt me fillu me historinë se për mu ka rëndësi të veçantë. Unë kur isha diku 15 vjeçar, nanën e kisha smut, prej kancerit ishte, po ne ishin si ditët e fundit të jetës së saj. Dhe hala më kujtohet si sot, i tha babit duhet ta heqim djalin prej shtëpisë se nuk bën me pa. Edhe djemtë e halës se kishin një lokal, dyqan fotografësh, dhe shkova aty të kaloja kohën vetëm që mos tri në shtëpi me gratë, me këto. Edhe prej atij momentit po mënoj kam mbet aty të djemtë e halës, ku i falenderoj edhe sot përzemërsisht për ndihmën që më kanë bë. Dhe aty punova diku 4 vite. Pastaj filloi kërkesa edhe nevoja për me zhvillu vetën më shumë, se shija në Prizren para luftës ka qenë një jetë goxha monotone, po mënoj nuk ndodh kjo asgjë. Dhe vetmja rrugë për të zhvillu vetën ishte të dilja diku jashtë, të studioja apo të merrsha në një nivel më të lartë të fotografisë. Dhe vendosa të shkoj në Istanbul, ku aty pas 2 viteve regjistrova fotografinë në Akademinë e Arteve të Bukura Mimar Sinan, e cila akoma edhe sot njihet si një ndër shkollat më të mira të artit të fotografisë në Evropë, ku ende para disa viteve kam regjistruar edhe magjistraturën, cilën jam të e kry, po mënej edhe filmi në mes është faktikisht një pjesë e projektit të magjistraturës. Vërtet që ka nisur nga një histori e dhimbshme, por në atë moment të është hapur një ardhme që tashmë momentalisht ku ne flasim, të paktën pjesëmarrja në Berlinale është diçka shumë e madhe. Por ne nuk do të ndalojmë tu, pasi do të vazhdojmë sërish me disa projekte tuat fotografike, 3 më saktë, dhe do t'i komentojmë së bashku. Fillimisht do të shohim projektin e parë fotografik Rurban. E shohim me foto. Ekspozita juaj e parë fotografike, apo jo? Ekspozita e parë personale. Jam kurioze të di si erdhi kjo. A erdhi nga rikthimi yt në atë, nga kontrasti i madh nga jeta në Stamboll në rikthimin në Kosovë? Kjo periudha e kthimit prej Stambollit, pra prej një mega qytetit me 18 milion banor, kthimi në Prizren me një qytet me 100.000 banor, ishte një tranzicion jashtëzakonisht i vështirë, po mënoj. Edhe filloi periudha e rëndë, depresive, pas lufta, papunësia, gjithçka ishte në zhvillim e sipër. Dhe një ditë isha te një koleg të Vetoni, i cili është drejtor artistik i Dokufestit, ai kishte një lokal, një dyqan fotografish në Prizren, dhe në bodrumin atje gjeta një keset madhe me filma që i kishte skaduar Rafati. Edhe kjo është një teknikë e posaçme, e cila quhet cross process, punohet me filma pozitiv, dhe këta filma gjithve i kishte kaluar Rafati minimum 10 vjet, 15 vjet. Dhe i thash atij, po ti marr këto, i shfrytëzoj, ishte një kohë mjaft e rëndë që s'kishim as tolla me ble film, as letra, as kurrë. Edhe është bërë me to? Edhe është bërë me to, i gjithë projekti është punu me dorë në mënyrë manuale, pra edhe fotografitë janë printu, po mënej ka qenë... Asa interesant. Gjithçka ka qenë me dhe shenja dhe ngjyrat janë pak ka shumë të pëlqituna, ku edhe unë i kam mundu gjatë procesit, pra vetëm me nxjerr atë atmosferën se si sa ertë e shikja vendin tem. Po mënej edhe ashtu ishte në fakt, ajo periudhë ishte për mu ka qenë ndoshta periudha më e ertë
deri tash që kam përjetu. Po më fatmirësisht gjanat kam fillu me ndryshu tash edhe... Për mirë. Shkoj me projektin e dytë fotografik. Është projekti Tren. Hekurudhat dhe stacionet të braktisura që të kanë frymëzuar për këtë projekt. Kjo më ka kthy në kohën e para luftës kur kushërit shkonin ushtar. Në atë kohë ka qenë si tradit e gjithë shoqënia kushërit mbledhnin edhe për cilnin ushtarin dhe në stacion trenin për më shku ushtar me muzike me kështu. Edhe në fakt kam dëgju mjaft tregime që thonin prej Prizrenit kemi shku në Berlin me tren, kemi shku në Amsterdam dhe fatkeqësisht periudhën akoma nështë ta mëjnë me thonë që akoma këto shumica e këtyne trenave, stacionave nuk funksionojnë. Po mënej, ajo ideja ka qenë derisa askush nuk po i shfrytëzon këto, pse unë mos t'i shfrytëzoj për veprat e mia që besoj këto kanë me metë, po mënej edhe për gjeneratat e ardhshme që me pa gjendjen se si kanë qenë, që besoj që tash veç shteti ynë ka marrë disa fonde prej Bashkimit Evropian që do të fillojnë revitalizimin edhe me siguri lidhen e më parshme pra me lidh Kosovën me Evropën. Po mënej po ashtu edhe gjithmonë trenin e Kurudhat i kam pas pjesë frymëzuese edhe në Evropë kudo që shkoj e preferoj udhëtimin me tren, pas që mund të shohësh shumë vende që nuk mundesh me i pa me vetur apo me autobus. Po mënej e veçanta e trenit është kjo për mu. Mirë, shkojmë, ja dhe një tren në Borë. Shkojmë me projektin e tretë, fotografik, Centenarian, i cili ka si kryefjalë gra të moshuara 100 vjeçare. Është jashtë masë shumë interesante dhe jam shumë kurioze të di si i ke gjetur, as si ka qenë mundur t'i fotografosh që të gjitha. Po, kjo ideja ka qenë me u publiku projekti gjatë 100 vjetorit pavarësisë Republikës Shqipërisë, po si që përmendet edhe ju për shkak vështirësive me i gjetë këto gra, pak projekti u shty edhe u hap në 101 vjetorin e Republikës në galerinë e Ministrisë Kulturës në Prishtinë. Ideja ka qenë që t'i gjej këto personazhe edhe përmes fytyrës, përmes rrudhave të tyne të tregoj historinë e përjetimeve të tyne, pas që e dim në Kosovë gjatë 100 vjetëve të kalume këto gra i kanë përjetu pothuaj 4 lufta, pra të përfshi luftën e parë, dytë luftën e kohës Rankovicit që e kemi pas edhe luftën e fundit. Edhe fatmirësisht gjitha kanë mbjetu, edhe ajo si kam gjetë ka qenë mjaft problematike, po mandej më kujtu një ide që të shkoj në administratën pensionale dhe të i pys ata se a keni në listë persona që marrin pension. Pra edhe këtu po du me cek edhe njerë që në fillim që e ceka këtë mikpritjen që kemi si shoqni, po mënej gjitha familjet të gjitha që kam shku, po mënej kanë qenë shumë bashkëpunus edhe për ata ka qenë një ndjenjë e jashtëzakonshme që dikujt i ka rënë mend për këto gra, pas që ankesa e tyne ka qenë gjithmonë që kërkush nuk përkujdeset për këta njerëz, kërkush nuk e din as që ekzistojnë. Edhe ishin shumë falenderus edhe prej anës tyne që unë e kam marrë një iniciativë tillë edhe me bo këtë projekt. Sa të tilla ke pjesë të këtij projekti? Në këtë projekt janë 11. 11. Edhe vjetë kjo ekspozitu ekspozohet në festivalin e fotografisë në Stamboll, pra në muajin bashkë para 1 vjetëve, pra në janar. Mirë, sigurisht që edhe për shkak të profesionit tënd Saimir, intervista jonë sonte do ishte e mbushur me foto, se nuk ishte si t'ishte ndryshe. S'ka problem. Dhe kemi ardhur në momentin që të shohim ato 3 foto që ty të është kërkuar të përzgjedhësh për personalen, ku, me sa kuptova, është pjesë edhe foto e kinema së hapur të Kalaja e Prizrenit. Kjo është foto e parë. Çfarë do me thënie ka kjo foto për ty? Po, i përmenda, nejse, 3 gjana që më kënaqin shpirtnisht janë, nejse, dokufesti ishte një, e dyta është ciklizmi. Edhe këtë fotografi e sjella pas që është paka shumë e freskët dhe lidhet me Shqipërinë, mos jemi në Shqipëri.
Kjo është prej turit të fundit që kam bë liçeni e Ohrit 360 shkallë me bicikletë, që ka qenë një ndjenjë e jashtëzakonshme dhe gjithë adhuruesve të ciklizmit ju kisha preferu me bë. Edhe kjo është një rrugë ku ju shmangëm një tenalze mjaft të vështirë në kufi Shqipëri, Maqedoni, pra pas Pogradecit, dhe zgjedhëm rrugën malore që të kalonim më shpejt dhe t'i hiknim rrugës së gjatë. Pra, kjo është nështë sendi që më bën të lumtën. Domethënë e praktikon shpesh ciklizmin. Edhe që më bën të heq atë presionin që e kam gjatë punës. Cila ka qenë rruga më e vështirë që ke bërë? Po, ka mjaft kryesisht bëjmë rrugë në për Kosovë, në rrugë malore më mountain bike, po kjo ka qenë një eksperiencë tjetër, ku mund të them lirisht që diku 85% e rrugës ka qenë buz liçenit, që edhe me një pamje të jashtëzakonshme dhe i kishe mundësinë të futeshe në çdo fshat për rreth dhe të vizitoje. Shkoj me foton e dytë, të përzgjedhur nga ty. Kjo është një prej atyne trijave që e kam zgjedh. Pse e ke zgjedhur? Spari dokufesti të regohem fillim është një sen që më bën më mbush kënaqësinë shpirtërore. Edhe e rëndësishme e kësaj fotografie është që kjo fotografi është publikuar, mund të them, në mediat më të mëdha ndërkombëtare, si në Guardian, si në Business Insider, në Economist, në Stern, është publikuar në 2 faqe të mëdha në Gjermani. Dhe ka qenë publikuar po ashtu në top 10 kinemat më të bukura në botë, cilat janë në hapësirën në open air cinemas. Pra, këtë fotografi e kanë zgjedhur të përshkruajnë dokufestin dhe kineman e saj si një ndër 10 kinemat më atraktive në qiell të hapur. Për atë arsye, edhe kjo fotografi është bërë krejt rastësisht, ka qenë festivali dhe pata hyp në kala vetëm të shikoja se apo shkon gjithçka në rregull me kinema. Domethënë është e shkrepur nga ty sigurisht. Po, për atë arsye edhe ka një rëndësi të veçantë. Të shohim edhe këtë pasionin e tretë që nuk e kemi zbuluar ende. Familja. Tash familja në fakt është e para prej të trijave, si gjithmonë, pas që Ne për nga rëndësia e kemi dhënë si mbyllje. Ashtu, me qënë se aty mbyllet gjithçka në fundit. Po mënej gjitha që bëjmë, po mënej edhe punët edhe gjitha këto gjanat që i bëjmë jetën e përditshme është për një jetë më të mirë, si për fëmijët, si për familjen. Pra edhe filmi ka të bëjnë në esencë për familjen, që se përmenda në fillim. Edhe ajo që mas shumë ti mbrengos është që nuk muj me kalu shumë kohë me familjen, për atë arsye edhe sa herë kaloj kohë është nështë janë momentet më të lumtuna që ndonjëherë thomë s'po du kur gjo, veç po du me nejtë shtëpi me familjen edhe me shiu. Pas që edhe puna na bën ton kohën të jemi në lëvizje dhe ajo shpesh herë ndihmë edhe mungesën e familjes. Sigurisht. Mirë, me këtë foto kaq të bukur që mbase mund të jetë një ndër fotot e rralla ku ti je në foto dhe nuk je nga ana tjetër e aparatit. Po është vërtet shumë e bukur. Edhe lojën, Saimir, që ne kemi pjesë të emisionit Personale, do ta lidhim me fotografinë. Do të sillim disa fotografi tashmë, të marra nga Instagrami dhe do doja nga ty që t'jepi një vlerësim për to. Ja ku kam këtë globin këtu, me këto goglat e vogla, kam emrat e personazheve, të cilat sigurisht unë do t'i lexoj, për ne do t'i shohim edhe t'ilustruar me foto dhe ndërkohë që unë hap emrin e parë, që është pikërisht Ema Andrea, unë këtu kam edhe notat me cilat do vlerësosh fotografit. Doli foto Emës, ke 5-ën, 4-ën, 0-ën, e nisa nga ke 7-ën, ke 6-ën, ke 8-ën, 9-ën dhe 10-ën. Një notë përdoret vetëm një herë për një foto. Shohim foton e parë të Ema Andrea. Çfarë note mund t'i japim? Tash nëse bazohemi në notën teknike, është teknikisht e do, pas që prej këtu nuk vrejet që është Ema pikë së pari. Po e dyta emocioni që reflekton për mënej e tregon që ajo është të e shiju hapësirën ku po gjendet
me një gotë verë, perëndimin, gotën e verës. Me siguri edhe qetësinë, kështu që mund të shkojmë me një notë 7. 7 për emën. Më shumë për këtë shijimin e atmosferës, sepse Ashtu është. foto vlen pak për të dëshiruar. Shkojmë me personazhin e dytë, Dua Lipa. Okej. Kjo kam përshtypjen më shumë se sa një foto është një selfie e Duas. Po, me qenë se nuk po na tregon ambientin se ku po gjendet, vetëm e vetëm po na tregon nështë. Kjo mund të ishte një foto shumë e mirë për promovimin e markës xhupit, për shembull ose të syzeve. Ose të syzeve, po. Po mënaj nuk ka diçka të veçantë që mundet me u... Edhe ne jemi për ta parë profesionalisht, kështu që... Kur gjo, përveç se ajo që me siguri është të ndëgju muzikë edhe është të mendu diçka që në kërkush tjetër nuk po din shka është të mendu. Po mënej atë që edhe është mbyllur edhe syti ka mbyllur nuk shohim emocion. Kur gjo, sa i përket si fotografi mundet me qenë 4-5. Kape një, qëfar? 4. Iku 4 dhe 7. A, këto vajzat e showbizit me këto selfit. Fadil Berisha. Okay. Më sakt një foto e Fadil Berishës. Pak si foto fashion, sigurisht, më shumë se sa një foto gjendje. Fashion është sigurisht. Po kompozicionalisht është fotografi e mirë, nështë paka shumë ka probleme me ndryqim të tepërt, ka anë pjesa e verdh e luleve. Po mënej shikimi është tërheqës, apo magjeps, apo si të toni. Po mënej është fotografi e mirë, tipike fotografi e modës, apo për make-up, diçka me siguri ka qenë fotografi për make-up. Po mënej teknikisht mundet me qenë 9. 9 për këtë foto. Shumë mirë. Shkojmë me fotografinë e radhës. Vera Grabocka. Hajde njërë. Një foto spontane e Verës para pultit të regjis. Po, atmosferë pune, po shihet e koncentruar në bised diçka. Po mënej reflekton, fotografia reflekton atmosferën, përgjithësi nuk ka diçka që vlen me u përmend përveç që ndryshimi është i mirë, është fotografu me kamerë dopt po vrejet, me siguri me telefon diçka. Po si fotografi, si atmosferë e punës, si karakter që tregon personazhin, mundet me qenë 8. 8 s'kemi dhe po. 8. Jemi shumë sa mirë për këto fotot që mbase nuk janë të realizuara në perfekcion, por janë të kapura në momente dhe kanë gjendje. E kuptova. Po mënej s'ka. Çdo fotografi e ka vlerën e vet. Sigurisht. Hashim Thaçi. Ja dhe një foto e Hashim Thaçit, i shoqëruar para flamurit. Po, edhe kjo fotografi nuk tregon shumë pas që nuk e shohim reagimin apo emocionin e presidentit këtë rast. Po, shihet që ndihet krenar pas që ka pakës krahun e majt të hapur, e tregon paka shumë forcën që fakt dora është e hapun, edhe normal respektin që ka ndaj flamurit. Nëjë si fotografi, tash ne në këtë rast po e dim që është presidenti Thaçi, po për ata që se din nuk e dim. Po mënej, është fotografi tipike gjurnalistike, po mënej mundet me pas një notë 7, me siguri. 7 për të fotografi të Hashim Thaçit. A, po 7-ën e kemi përdorur njërë? A, nuk bënë? Ja. Atëherë shkojmë 6. 6. Na kam betur... Edhe 8 që është. Edhe 8, po, edhe 8 është përdorur. Kemi 0, 5 edhe 10. Kemi dhe 2 personazhe, edhe 2 fotografi. Okej. Blendi Fevziu. Shkojmë me një fotografi të Blendit. Nuk e pas kanë zgjedhur nga studia e opinionit.
Por nga pushimet e ti të pafundme që ka nisur këto turet. Nga vendi jemi preferuar nga Stambolli që nga. Po mënej kjo fotografi tipik e disa karakterëve që dojnë me tregu që gjatë gjithë kohës janë dika. Nuk ka ndonjë peshë të madhe në një vlerë përveç prapavis të bukur edhe normal. Që dhe ajo është i flu. Edhe një porosi prej blendit që unë gjinda në Stamboll dhe po kaloj bukur. Po mënej tjere shkojmë me 5 këtë rast. Iko dhe bëngët 0 dhe 10, a dy ekstremet. Se që kam përshtypin që ajo 0 do ipet, nuk ipet 10. Profesori nuk e jep 10 kur. Shkojmë me Nik Xhelilaj. Po, Nik Xhelilaj është një prej aktorëve që preferoj shumë. Momentalisht është edhe një pjesë e një seriali shumë të mirë dhe të shikush, të parë në Turqi, Niku. Se kam parë në disa filma si aktor dhe shta mund të them që është një ndër aktorët më të mirë që ka Shqipëria. Nëj, me siguri është diku në gjerim pas që ka bo shenjën e kuadrit të kamerës. Diku me borë, ftat? Po, edhe është të e shiju për më nëj vendin, ku është të qëndrun për momentin. Po mënej po, në mes... Kam përshtypi që në mbetën 2 notat të gabuara për Nikun, nëse kjo foto në basen... Po jo, të është matë si metën 0-10, mas që është edhe aktori mirë, e meriton një 10. E mori rëmbeu Niku notën 10? Jo, e meriton po mënej, pas që është i rinë shumë mirë kamera, po mënej përshtatët shumë kamerës. Samir, të uroj pikë së pari njërë shumë suksese në datë 12 në Personale dhe pse jo me një çmim. Faleminderit. Shpresojmë pas që është hera e parë, po shpresojmë që edhe për herë të parë të sjellim në një shumë. Sigurisht, pasi përpos... Edhe vetë fakti që jemi pjesë aty në mes të 17 shteteve, unë e konsideroj si fitore, ata po mënej fitore për gjithë shqiptarët, pas që kemi shku me një temë të shqiptarëve, cila është autentike. Kemi shku me një ekip, cili është 100% shqiptar, pra i gjithë ekipi ka qenë nga Kosova, që rrallë herë ka ndodhë që të kemi filma si nga Kosova apo Shqipëria, që ekipi e filmit të 100%, pra kjo më banë mësë shumë të krenar, pas që kemi mri si shqiptar të deportojmë edhe të tregojmë që edhe ne kemi vlera. Sigurisht edhe mund të kthej dhe vëmendjen nga kinematografia shqiptare, kjo është një gjë shumë e mirë. Kështu që nëse e rëmbeni dhe një çmim akoma më mirë, më krenar edhe më benefit edhe për ne, jo vetëm për ju që keni punuar në atë film. Kur s'është bollë. Shumë suksese dhe njerë dhe faleminderit shumë që ishe pjesë e Personales. Faleminderit edhe ju. Sonte dhe kalofsh edhe sa më bukur në Berlin, mbas edhe shihem atje. E mbyllim këtu me Samirin këtë intervistë dashur miq, po me Personale, pasi një tjetër i ftuar na pret.